Mu do mysin sonte, pse bërtet, pse bë, pse kthe. Do duhet do qëndroj qëndroj vetes tate vëlla. Këtë jo, te ty do të godas te mënyra se si je drejtuar femrave. Këtë do kesh, ja, ta them unë. Se s'ka ku të kapen dhe tjetër. Se me të bërtitën... Kush, kush të bërtet? Po bërtet mali këtu, s'bërtet njeri, ore. Po pse gocat kur zihen, sa bërtasin? Po nuk ka rëndësi. Po ideja është mashkulli. Po, po. Mashkulli ka ton më të lartë. Patjetër. Sido që të jetë. Ty do të kapet tek ajo pjesë. Edhe përpiqu të mbrosh veten. Mbro veten për tonalitetin e zërit, po për pjesë tjetër s'kam nuk ofendoj njeri. Kam gru, kam kalamoj. S'kam për të ofendu njerëz. Kaq. Po, ose kam se kam ofendu më për se unë e di çfarë. Po bravo pra, këtë thuj ti. Mund të kem tonalitetin po, që mund duket i ashpër dhe kaq. Jo, po do thosh edhe këtë që mund ta kenë marrë për keq atë gjënë që unë kam thënë, i kërkoj ndjesë, kujdes. Të fjalën duhet ta thush të parë, por unë ato i kam trajtuar si motrat e mia, si si njerëzit e mi. Ashtu i kam trajtuar me vërtet? E më kështu. Le çka ke bërë me vërtet, unë po them kështu. Se kështu mbrohet ajo tezë, se nuk mbrohet ajo tezë me kështu unë flas, se unë kështu jam, se ky jam unë. E kupton? Se del prepotent tek publiku. Po atë e di. Një nga favoret që kam unë këtu, që unë e di shumë mirë, që është përcjell bukur jashtë, është mënyra se si flas me me me, me gocat. E kupton? Ajo është gjë e mirë dhe ky Mateo atë kopjon. E ke pa që rri me gocat? Dhe është fut atje kështu, qetë, ëmbël, gjasme, po s'di ta bëjë ai atë, e kupton? Sido që të jetë. Sepse ajo është mënyrë shumë e bukur për për të qenë njerëzor. E kupton çfarë po them? Edhe unë e kam shpjeguar pse. Se e kam shpjegu në momentin që jam bo prind, me gocë. E kupton? Edhe aty kam kuptu se çfarë do me thënë më vlla të flasësh me gocën tate. Po, po, po. Kjo është e gjitha vlla. Edhe nuk e kam bo për lojë, e kam bo se unë ashtu jam. Unë dhe në jetën normale kam shumë afrimitet me me shoqet, me gocat, me me pjesën femërore, e kupton? Sepse e ndjej shumë momentin o vlla që jam bo prind, o vlla. Po, fiks, ja, myll gojën me, me tek llap, tap, shnet. Dhe ikim dhe lana të rregullon atë që. Ti e njeh Danocin tat, s'jam... Pa në unë s'ja kam thonë ashtu ja ke tapati, dhe dali sonte. Sido që të jetë, ashtu e morën, e, ashtu e morën jashtë, e, ashtu ja thanë juve më bërë. Po dëgjo pra, sido që të jetë, ma beso këtë fjalë. Po e di unë e di, po jam në momentin që do flasin, jo gocat, flasin ata. Po, po, po. do të thonë që.